Specialistët për hetimin në krimin e komisariatit të policisë Kavaj, me njëherë pas marrjes së njoftimit se disa shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin, i ka hequr lirin 22-vjeçari që më pare kishin dhunuar, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin e koduar preteksi. Si rezultat, mësohet se u bë mundur zbardja e plotë e kësaj ngjarje, si dhe kapja në flagrancë e shtetasve me inicialet, KD 32 vjeç dhe ED 34 vjeç të dy panues në Tiranë Vlezër, si dhe shtetasi me inicialet RSH 25 vjeç panues në Durrës. Nga hetimet dyshohet se këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë marrë me forcë në automjet shtetasin me inicialet GD që më parë e kishin dhunuar duke i hequr kështu lirin. Ata pretendonin se i kishin shitur një automjet me vlerë 4.000 euro që e kishin marrë me qira nga shtetasit me inicialet KD dhe ED. Në kuadër të këtij operacioni, u bë arrestimi shtetasit me inicialet GD përnues në Durrës si autori dyshuar i këtij mashtrimi, në cilësinë e provës materiale u qet dhe sekuestrua automjetri për të cilin dyshohet se kanë mashtruar. Materialet i kaluan prokurorisë për hetime të mëtejshme.